Bukuria e shpirtit është arti më i rrallë që ekziston. Është mënyra si e do jetën, si e respekton tjetrin, si fal dhe si ngre ata që kanë rënë. Një shpirt i bukur nuk e njeh krenarinë e kotë, sepse për të madhështia qëndron në thjeshtësi dhe në zemrën e pastër. Ai është kujtimi më i mirë që mund të lësh pas. Një ndjesi që nuk harrohet, sepse bukuria e shpirtit jeton më gjatë se çdo pamje apo fjalë.